Moderatoria e njohur Kiara Tito ka rënë prej telefonatës kurt. Ajo ka marrë ditën e sot me një telefonat ku i kërkohet të bashkëpunoj për një revistë me Efin dhe Olta Gixharin. Moderatoria u përgjigje prerë me jo, derisa njihet me pagesën prej 20.000 euro. U ndryshon mendim duke thënë se do të diskutojë me menaxherin. E njëjta ofertë ju komunikua edhe për opinionistën Jacqueline Lekatari, por në këtë rast parat nuk e joshën, dhe moderatoria ishte e prerë se nuk ka asnjë bashkëpunim. Më pas Kiarës i zbulohet se gjitha ishte një lojë, por në momentin kur asaj kërkua të bashkëpunonte me Efin dhe Olten, Kiara fillimisht u shpreh, jo se kam gjë me ato, por thjesht nuk dua, jo kategorikisht. Edhe më pas u josh pas pagesës për 20.000 euro.